Mirë ditan dhe gjusë të ndëruar. Nisim emisionin e pasdites me temen Flirësni Lirëshëm. Sa po kemi realizu disa tregime të arritura në redaksin ton dhe jemi shumë të knaqur me përmbajtjen e tyre. Kështu që në të armen do keni tregime dhe histori me të ndryshmet në programin ton. Në këtë tregim do keni rastin të ndisni tregimin e një të moshuari që do keni nostalgji ju të gjithë që jeni në një mosh më të madhore. Historia fillon në këtë mënyrë. U linda në një fshat që ishte i largë nga qyteti, në një familje të madhe, se ne atë kohë jetonim së bashku shumë antar në një shtëpi. Arsyet ishin të ndryshme, e disa kishin arsye se punohej më shumë, dhe kishte më shumë për të gjithë, disa s'kishin mundësi të ndërtonin shtëpi tjetër që vlerëzit të kenë se cili shtëpin e vetë. Unë pata fatin të lindem në një familje të mesme, vetëm babaj, nëna dhe disa motra dhe vlezër. S'kisha as gjyshrit, as gjaxhallaret, as hala. Mama më tregonte që ishin kohë të vështira, aq sa s'kishim as për ushqim. Unë isha me i fundit, dhe ndoshta kisha pak si privilegj dhe kujdeseshin edhe motrat e vlezrit e mi më të mdhenj për mua. Por nga njëherë haronin edhe ato nga loja që të me ushqenin dhe veshtin. Kaluan kohë hyra në shkollë dhe më mësu mësoja mirë, por varfria shihej kudo. Ushqimi ynë ishte zakonshëm, ndoshta ndonjë pjesë bukë me pak sheqer ose me një spec të pjekur. Do jenë ndonjë patate të zjerë ose ndonjë ves të zjerë, kush kishte fatin. Në përgjithësi ishin pothuajse të njëjtë të gjithë në shkollë, por mund të them që ishim të gëzuar e respektonim mikun, shokun, kojshin, respektonim me të moshuarit, kisha respekt për mysafir. Por kishte edhe nga ato që kishin dhe dalloheshin që ishin nga familje të pasura. Koha kalonte, ne rriteshim, motra filluan të martoheshin, e po ashtu edhe vlezrit. Ne akoma ishim në një shtëpi, fare të vogël, dhe kur u martuan dy vlezrit, e mdhej e nda njerën dhom me një perde nga thuprat, se s'kishim dhom tjetër. Dërsa unë flija në një dhom me prindit. Isha tani me rritur dhe në mbrëmje dëgjoja nga i herë frymarrjet e thella të vlezërve nga dhoma tjetër dhe e dija se çfarë po ndodhte. E mua më bëhej gurë se s'kisha shtëbeja. Për çudi babait dhe maman nuk kisha rastin ti dëgjoja në situatet të tilla, por me siguri gjenin vendin dhe kohën kur ishin në natyrë, se ishin gjithmonë bashkë në punët e përditshme. Një ditë babai më thotë që një zotëris nga qyteti duhet një ndihmës në dyqan dhe i kam thënë që do të shkosh ti të ndihmosh se nuk ishim unë të rënda. Pranova dhe pse e kisha të vështirë të ndahesha në fillim nga familja se isha mësuar dhe zdia më mirë. Të nesërmen me babajnë shkume të dyqani i zotërisë dhe ai ishte i moshuar, por gjante me i ri më shumë se babaj. I thot babaj që qenë ka shumë i dobet dhe zdi se sa mund të ndihmoj. Po provoje një herë, i thot babaj,
E nëse së mundesh, do vi javën tjetër e do ta marri. Mua më erdi keq për babajnë se i ndroj pamja kur i tha që isha i dobet dhe vendosa që të japi tër forcen që ta bëja babajnë krenar kur të vinë javën tjetër. Iku babaj dhe un atë natë lotova se nuk isha mësu me ndejur vet nga familia asnjë ditë. Un kisha mbushur 18 vjetë dhe isha si kur të isha akoma në shkollen fillore. Isha i dopt në pamje, por kisha shëndetin dhe forcen në rregull. Isha dhe gjatë normal. Në dhomën ku me tha që të flija, zotria ishte edhe një punojse që pastronte dyqanin dhe shtëpin dhe ishte një grua e pabanuar që kishte mbetur pa asnjërin. Ajo kujdese edhe për dhomën tonë, ishte një grua të 30-ave, as pak më shumë dhe shumë e mbajtur dhe kujdeshme për vete. Kujdesej shumë edhe për mua që të ushqehem mirë dhe me thoshte që këtu do të kesh ushqim sa të duash se do kujdesesh që të kesh më të mirën ushqim. Ashtu ndodhte se ajo punonte edhe në kuzhinë dhe bënte ushqimin për familjarët e zotërisë. Pas një jave babaj erdhi dhe pronari i tha se ishte i kënaqur me punën time, por ishte i kënaqur edhe babaj që me pa që unë kisha një pamje tjetër. Ti me tha të pas ka pëlqy dhe qenke shëndosh për pak i kohë. Zotria i kishë dhanë një ado para për punën time dhe nuk mi dha se i duhesh anë që ti, po ju blej të tjerve pak ushim, tha. U gëzova që fillova të dihmoja edhe unë. Kaloj një muaj dhe unë e shihja veten që ndryshova shumë, kisha fitu disa kilogram, dhe isha një djalë që nuk dalohej nga ato të pasurit. Kisha dhe një pamje më të bukur, se nuk isha ma aj thathimi cili i dikurshem që isha gati të me marrin era. U ktheva në dhomën time dhe diçka dhe pa u fru të dera dëgjova ato frymarrje që dikur dëgjoja nga vlezit në dhomat e tyre dhe isha kurios të dija se çfarë po ndodhte. Po ndëgjoja pas dere dhe akoma se dija se kush ishte brenda. Dërkoh miku im reagoj dhe dalohen nga larkë. Nuk isha i vëmendshëm dhe po ndëgjoja pas dere, por mbas meje ishte vajza e pronarit, e cila ishte koreshtare dhe ajo. Më gjetën e atë pozicion vajza e zotëris, e cila po kalonte rastësisht. He, më tha, le, çfarë ndodh aty brenda? Unë u skuqa nga që më gjeti duke përgju dhe ajo u ofru që të shihte edhe ajo përvrime se qelsit, por nuk shihe shumë, vetëm 4 këmbë dhe kërgjë më shumë dhe disa zhurma të pa kuptinta dhe frymarrja të çrregullta. Kjo ishte 2 vite më e madhe se unë dhe më vrejti mua dhe mikun tim që s'kisha mundësi ta shihja. Me veshtroj thellë në sy, ndërsa unë i ula syt për tokë që mos ta shihja. Me mori për dorë dhe me tha që kam disa punë e për ty që të ma rregullosh dollapin në dhomën time. Sa po shkova atje me tha që a ke pas ndonjëherë punë dhe a e dija se si bëhet puna.
Isha si u tuar dhe zdia qëfar që thoja. Ani tha, të mësoj unë, u vendos me në fund dhomë, në një dhomë, dhe nisi të me tregoj dhe ndërkohë ajo vepronte më shumë vetë se sa unë. Sa po kishim arritur afër punës kryesore, trokiti dera dhe mua më mbylli në dollap, i cili ishte shumë i ngushtë dhe ishte vështirë të merrja frym. Ja çeli derën dhe në zë e djeva që ishte pastrusja dhe i thot vajzës se zotrisë që do ta fshij dhomën dhe rregulloj rrobat. Shiqësi nderuar, do jetë pjesa tjetër me njëherë se është në dy pjesë. Na ndihni që të shihni pjesën tjetër dhe tregimet e shumëta e të bukura dhe të pa treguara ndonjëherë. Faleminderit për vëmendjen që tregoni për ne. Vazhdoni edhe me tutje të ndihni programin tonë.